Krejt speciale nata e Kurban Bajramit. Paraqitemi nga zyra e kryetarit të komunës së Skenderajit, të nderuarin Bekim Jashari. Ne sot në natën e madhe të Kurban Bajramit do t'i gëzojmë me shtëpi të reja 2 familje nevojtare. Kryetar, natë e madhe, çka do të thonë për Skenderajin +2? Natë e madhe the vetë. Gëzimi madh edhe për mua si kryetar, edhe për komunën tërësisht qytetar, e posaçërisht për këto 2 familje. Këtë natë madhe, kajkese 5 kg shmjavçu, është sevap, o gëzim për atë familjes. E lere ma me ndërzu qelcat e shtëpisë të re. Inshallah e lumi Zot nuk ja hop mundin kërkujna, e ju shpërblen me të mira juve dhe shoqat dhe gjithë donatorët e ju, ka do që i keni në rruzullin të kësu. Amin, bashkë me juve. Ne këto pamje do të shkojmë, do i marrim së bashku. Ja vlen të theksojmë se 2 shtëpijat që po ndërtohen me ndihma të ardhura nga konto e jon në Gjermani. Me ne bashk 2 përfaqësuesit tanë në Gjermani, Urim Hoxhaj edhe Ilir Sinani. Ilir, ti e ka në nisjen e këtyre 2 shtëpijave. Sot po i dorëzojmë qeltën. Si dashni fati sonte për natë Kurban Bajramit që lungtu në Kosovë, si herën tjetër kur nisën ato 2 shtëpit. Falenderojmë i Zotin që na mundsoi, donatorët, kryetarin, juve të gjithëve që ta jemi pjesë e këtyre gëzimeve për këtë natë Kurban Bajramit. Na po shkojmë së bashku me ndjek këto emocione gëzimi, urimin do ta lajmë me ndëgju prej tij 2 fjalë tek familjarët. Shkojmë ndjekim këto pamje së bashku. Hajde bismillah. Haki, unë në emër tem, në emër të jetima Ballkanit, për hajtë kof shtëpia, që të në qelësat e shtëpisë, unë po ja jepi kryetari nëse ka dikon me nderon edhe. Hajde po, Allah e shpërbleft. Lera, urem, që dhe për mëne se... Hajde, që da unë dhe të dërzeja familjes të... Kush ka me qelë për juve? Që nuk e me qelë të janë, atë që ka princesa vogël. Hajde, bismillah. Qele me do Hajde. Shtëne qelësin, të bën bismillah. Mashallah. Hajde të salonin i herë. Edhe një baklav, po na prit kam duhet, se di qa është. Baklav. Mashallah. Inshallah ju shkon homël gjithmonë. Hajde i këshirëm dhoma tjera. Dhome gjumë. Mashallah. A për ju pëlqen? Hajde dhe dhomën tjetër. Sofra e Kurban Bajramit në këtë familje do t'jetë më ndryshe, në konakun e ri. Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë emocione ki sot? Sot janë tepër emocionus, po të gëzushme. Shumë jam i gëzushme. Ju falenderoj shumë. Mborë ata që kanë bonë këtë mërësi që ka bon për këtë bajram që në Kurban Bajram. Ata ka marrë me një që kemë bo me shpina e? Asë anëve ju. Qa që je kon shpejtë të vustavis, je nërë shumë shpejt, e folë ba mërëzve, folë gjinëve tu që janë shumë zemër gjanë. I falenderoj shumë. Kur kemi ardhë herën e parë të na pa shumë të prekur, të lodhur, të mëzitur, si prindit të fëmijëve sot. Mendoj që do keni me pas shumë ma letë. Shumë ma letë kena me pas, me siguri, pse një gollje shumë e madhe nga ka jemi. Se ku pas këtë gjithë, fëmija vogël, ditë që ka o Zoti, bab tonë kam dhe u shpita.
Po, mirë është, faleminderit shumë. Përshëndetje zë. Çka mundesh më na thon dy fjalë se? Zi, as më përshkru. Shumë mirë, faleminderit shumë kush e ka bo kitë mirë, sogur, jenë hinë kitë shpi, inshallah Zoti i shpërblen. Se na kam gëzu kitë natë Bajrami, Kurban Bajrami, mi ka gëzu këtë atë mi, inshallah Zoti ja kthen me të mira. Amen, inshallah. Kryetar, emocion pas emocioni, gëzim pas gëzimi. Hoxhë ndërum, lev, urem, e gjithë ju bë mirë sa ka dëqene që pëndimoni nevojtaren në përmjet shoqatës e Tima Ballkanit dhe me odhejsin në kësa shoqate vullnetarin e palarshëm. Hoxhën të ndërum, emocionet jenë veçanta. Allahu shpërblet gjithë dhe ku ka ma mirë, ma gëzim se sa natën e Kurban Bajramit me bo një familje me shtëpi të re. Një familje si që tha dhe Akia që se kam pa as andër që ka me ndodhë kjo gjë, po që ndodhë shumë shpejt, falë juve e gjithë donatorëve. Inshallah i lëmë i Zot i shpërblen gjithë ata me të mirat e veta. Amen. Faleminderit kryetar. Në këtë gëzim, me neve bashkë janë edhe dy përfaqësuesit e hetimave të Ballkanit për Evropë, me Selin në Gjermani, Ilir Sinani edhe Urim Hoxhaj. Ilir, na nuk është mo kjo shtëpia e vetme që vinë prej fondeve që mlidhen në Gjermani për hetimat e Ballkanit. Çfarë do të thonë për Ilirin dita e sudit? Mua shumë krenari që jam pjesë e kësaj shoqate, dhe nuk kam shumë që kam e shtuhe, thatë të tjera dhe kryetari. Unë vetëm një falenderim në kam për donatorët, që për në përkrahen në gjitha kohë, për në besojnë edhe më mërë në që ata e në të lumëtur ku bishojnë që vi vinë për më ndihmë atyre për jenë në vendet e duar, në familje që kanë më shumë të nevojit. Këtë familje si përgëzoj, inshallah gjithmonë me gëzime këtë Faleminderit. Allah ju shpërblet. Pra, ashtu si që theksum, shtëpia kjo edhe tjetra ku të shkojmë me dhuru pas kësaj, janë ndërtu me fondin e Jetima Ballkanit që është konto jonë në Gjermani. Na lusim Zotin gjithë ata cilët kanë ndihmu në atë konto, Allah i shpërbleft, ky është rezultati, ja vlen me theksu se shtëpia me gjithë mobilimin e saj ka kushtu afërsisht 19.000 euro. Listat e donatorëve, si gjithmonë do i gjeni të publikuara në faqen e shoqatës tonë në Facebook, në postimin e kësaj familje. Nuk ngele gjë tjetër përveç se me ju thonë, unë Halil Kastrati, kryetari Jashari, përfaqësuesit Iliri dhe Urimi, edhe familja që e gëzon këtë shtëpi, e lusim Zotin të ju shpërblen me gjithat mirat, njëkohësisht ju urojmë festën e Kurban Bajramit gjithve, ju bojmë dije se kjo video do të bëhet publike pas festës e Kurban Bajramit, sepse janë shumë familje, 12 familje që janë gëzu për natën e madhe të Bajramit, kështu që do të vinë videot pas festës e Bajramit. Na shihemi shumë shpejt në gëzimin e familjes tjetër për hajt kuft. Shesi. Feres, nëse kena orë, me Hoxhën e nderuar shoqatën e Hetimet e Ballkanit, me Urimin dhe Ilirin që janë antar shoqatës e Hetimet e Ballkanit, me Selin në Gjermani, që shtëpia jote, një dhe shtëpia tjetër që e dorëzuam më herët në Baks, janë nga donacionet e Gjermanisë.
Kështu që mu ta më kanë nëru, sekretar komune, me marrë pjesë këtu në këtë farë ceremonie, në gjithë në qelësa, pone, kam derin me dhonë këta qelësa se urimit për me t'i dorëzu, hajde urim. Qele me dorë djatë edhe jam kam djatë, bënë bismillah. Ç'është ka do? Mirë shumë. Hajde. Mirë. Në fshatin Likovës të familja e Feriz Bekës, familje 6 anëtarëshe, edhe ky Bajram për këtë familje do t'jetë pak më ndryshe në shtëpinë e re. Feriz, ç'është do shtëpia? Fort mirë, faleminderit. Falenderoj ty hoq, edhe shoqatën jetimat e Ballkanit, se është falenderoj edhe kryetarin Bekim Jashari, edhe ato donatorë që kanë kontribut, që t'i falenderoj. Falenderoj edhe firmën Teo Group që ka ndërtu shtëpi. Më shumë se kështu sa me konën edhe falenderoj shumë. Allahu e shpërblet që. Kryetar, edhe që kjo familje po gëzohet. Po gëzimi radhës tjetër, inshallah, ju gëzon Zoti, juve u gjenderon shoqatën, komplet gjithë të donatorë, barë ruzullin të kësor kajën, që e kanë zgjatë dorën e humanitetit, pamërsisë, dhe po dërgohen shumë dërshlirë, dhe gjithë të shtëpia, veç komunën tonë se e marru, mandatin tim që sa, e 7 më duket apo. E 7. Për këtë kohë ka shkurt, e lema ka jetë që jetë marruar për të Zotit. Inshallah e lumë Zot nuk ja hub mundin dhe ju gjinjet bashkëtu ku keni nevojë. Amin. Gjithë ky mund, gjithë ky angazhim është nga djersa e bashkëdhetarëve tanë edhe ne shqiptarët të mërna Kosovës apo edhe mërna trojeve shqiptare. Ju jeni ata të cilët po na angazhoni edhe po na shtini që të gëzojmë shumë familje çdo ditë. Pra edhe kjo shtëpi është nga fondi i shoqatës Jetimat e Ballkanit, to si që thamë, 2 përfaqësuesit tanë në Gjermani bashkë me neve, Urimi edhe Iliri. Ilir po ta japim fjalën edhe këtu ty. Unë falenderit. Unë se pare e falenderoj Urimin, që ka marrë pjesë bashkë. Ne jemi bashkë në Gjermani, por jemi edhe krenar që jemi pjesë e shoqatës Jetimat e Ballkanit. I falenderojmë gjithë donatorët që na përkrahin, na besojnë. Këtë natë Kurban Bayramit, Zoti shpërblet gjithë donatorët ku janë. Edhe kjo shtëpi afërsisht ka kushtuar 19.000 euro me gjithë mobilimin e saj. Ju që u bot sebeb me i gëzu këto familje, Zoti ju gëzof në familjet e juja, këtë botë edhe botën tjetër. Ne se kemi një jetë mundal, inshallah marrim edhe dhe te nevojtari i fundit. Shqiptarët po na bashkohen këtë antë, kështu bashku Allah i na gëzof në këtë botë dhe botën tjetër. Unë Halil Kasrati, stafi Jetimat e Ballkanit, kryetari, përfaqësues të tanë në Gjermani, e lutem Zotin të ju shpërblen me gjithë.